E vërteta është që ne nuk mund të bëjmë sikur më në këtë republikë. Dhe me thënë, sa i takon subjektit tonë të paktën. Edi Rama ka një mbi pushtet dhe dekori që ai kërkon është diçka e cila nuk ndryshon asgjë praktikisht. Dëgjova ministrin e Financave që shprehej se janë trefishuar në 10-12 vitet e fundit eksportet, ndërkohë që standardi i jetesës së qytetarëve në mos është përmirësuar, pak është në pjesë të mëdha të vendit më keq se çka qenë. Kështu që të gjitha këto janë thjesht fasadë e një njeriu i cili siç duket drejtësia tashmë po ja heq të gjitha rrobat dhe po e lë ashtu siç duhet të ishte lakuriq përballë të vërtetës në Republikën e Shqipërisë. Sa i përgjigjet nevojave, më sa e ke ndjekur të qytetarëve? Do me thënë, flasim këtu për Ministrinë e Shëndetësisë që do të ketë buxhetin më të madh paktën. Dhe për të vjuar Ministria e Mbrojtjes po ashtu, ka një rritje të pensioneve nga 1 janari, ka një rritje të pagës minimale. Nëse e marrim në tërësi, do me thënë, dhe ka dhe një rritje të buxhetit, ose kjo është e natyrshme që ka një rritje progresive vit pas viti? Sigurisht që rritje Shqipëria ka pas dhe në vitet më të errta të saj, 98, 99 që vinin pas 97-s, apo jo? Rritje ekonomike, sepse është progresioni normal i një populli që avancon. Dhe kjo vjen për shkak të faktit që popullsia jonë është kërkuese. Shikojeni ju si është realiteti në terren, ne kemi struktura hoteliere shumë të mira për shembull, po nuk kemi infrastrukturën shtetërore në të njëjtin standard. Ne kemi zhvillim të biznesit privat shumë të mirë në sektorin e ujinjve ku fabrikat e vajt janë të cilësisë fundit, por nuk kemi sektorin shtetëror që të garantojë marrëveshje me shtetet tjera për eksportin në vende të tjera. Pra, sa i takon privatit, Shqipëria ka ecur dhe sigurisht që kjo përkthehet edhe në të ardhurat buxhetore. Por nga ana tjetër, çështja që ne duhet na shqetësoj lidhet me mënyrën si përdoren parat. Pra, mund të kesh 5.000 euro në xhep ti dhe i përdor në mënyrën e dur, me kursim, mund të kesh 50.000 euro dhe i përdor për të luajtur bixhos apo për t'i bërë rrushke kumua dhe ato nuk kanë ndonjë vlerë. Praktikisht nuk është thjesht çështje sasie, është çështje cilësie, se si përdoren. Pra nëse ne, po të marr një shembull, nëse për mesatarin e ndërtimit të 1 kilometri autostradë në Greqi paguajnë 6.7 dhe në 6.8 milion euro, dhe në Shqipëri ti arrin mesatarisht 21 dhe 22 milion euro, ti mund ta rrisësh vlerën e buxhetit, po nga ana tjetër nuk rrit performancën në terren, sepse janë lekë që shkojnë jo në drejtimin e dur, nuk shkojnë për të bërë rrugët, por shkojnë në xhepat e zyrtarëve, siç po duket. Kaq, kjo është. Dakor. Mirë, se për kjo lidhet me këtë qeverisjen. Domethënë, unë gjykoj që në Shqipëri ka një mirë, ka diçka që i vendos notën pozitive në këtë projekt buxhet. Më sa e ke ndjekur ose ndoshta nuk është fusha jote më. Jo, kam absolutisht, por unë e ndjek sepse mbi atë flas në përditshmëri. Jo, e kuptoj këtë, por nga që terma ekonomik dhe duhet ta studiosh, sepse janë fushat dhe paketa fiskale. Sigurisht që si një nga njerëzit që ka luftuar në 8 vitet e fundit, 7-8 vitet e fundit, shumë fort për mungesën e ilaçeve te Spitali Onkologjik, si dhe autori kallëzimit penal në SPAK për 3 ministra dhe ish ministra të shëndetësisë dhe 3 ish drejtor të përgjithshëm të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza për pjesën e mungesës së ilaçeve te Spitali Onkologjik, gjykoj që më në fund ka një reflektim. Po, ka një rritje të dhe ajo që duhet të rikujtojmë dhe nuk duhet të harrojmë kurrë është që ka një standard se si blihen ilaçet në QSOT në bazë të direktivave që jep Ministria e Shëndetësisë. Dhe unë këto i kam çuar në SPAK. Nuk blihen në raport me nevojën, blihen në raport me buxheti. Pra nevoja mund të jetë 10 milion euro për ilaçe. Përgjigjet që vinë nga Ministria për QSOT-n janë mos e kaloni fondin limit prej 5 milion euro. Pra pak rëndësi ka sa duhen, rëndësi ka sa kemi. Dhe ka një sektor ku kjo nuk mund të aplikohet, se kuptoj të rrugët, që kemi 100 milion euro, aq rrugë bëj, nuk bëjmë dot 200. Nuk e di, mund të jetë për ndërtimin e shesheve, në infrastrukturë. Nuk do bëjmë 20 sheshe në vit qendra qytetesh, do bëjmë 10, sa aq para ka. Por kur vjen puna te ilaçet, ne nuk mund të vëmë tavane, limitet sipërme. Pra nëse duhen 10 milion euro ilaçe, do blejmë 10 milion. Nëse duhen 20, do blejmë 20. Nëse duhen 100, do blejmë 100, do lëm ku di unë, sheshet pa bërë, po ilaçet do t'i blejmë, sepse ka një prioritet te shtëpia përpara se të bësh kuzhinën apo të ndryshosh dekorin e dhomës gjumit,
sigurisht që do blesh një ilaçet e atij familjarit smur, nuk do shkosh aty. Pra po shihet me prioritet, por mund ta zgjidh kjo këtë problem? Domethënë mund ta zgjidh kjo çështjen e onkologjiku, mungesën e ilaçeve. Ka pamje, ka video të cilat vazhdimisht qarkullojnë në rrjetet sociale. Gra, vajza të cilat në mënyrë të mjerueshme e kryejnë kimioterapin. Pra mund të themi se mund të ndryshojë diçka në këtë drejtim Po sigurisht, 15 milionë euro më shumë ndryshojnë diçka, të paktën do ketë pak ilaçe më shumë, Unë besoj që mënyra si duhet që shkruar, ai buxhet duhet që e tillë. Duhet që sa i takon spitaleve, pra shëndetësisë, të vendosej një herë çfarë shpenzime shkan ato dhe mandej të vazhdojë mëtej, që do të thotë duhet sigurohen ilaçet për njerëzit, të paktën ilaçet, është bazike. Nuk mundet ne të bëjmë sikur nuk shohim kur njerëzit vuajnë. Nuk mund ta kthejmë në probabilitet jetën në këtë vend. Pra, fati keq kujt i bjerë edhe s'kemi ç'bëjmë. Jo, kujt i bjerë duhet ketë aty dorën e ngrohtë dhe të sigurt të shoqërisë që duhet ti përgjigjet me ilaçe, me poltrone, me dhoma, me mjek, me korrent, me ngrohje, sepse bëjmë fjalë për jetën, është gjëja më e rëndësishme. Sigurisht. Të gjitha të tjerat janë në funksion të jetës. Për këtë arsye, mendoj që ky buxhet, edhe pse ka një avancim në këtë drejtim, do duhet të adresonte plotësisht. Nuk duhet bërë ajo me sikur, duhet bërë plot. Mirë, kalojmë në çështje të tjera. Belinda Balluku, zëvendës kryeministre, ministre energjetikës dhe transporteve, sot GKK i ka vendosur 2 masa sigurie. Çfarë mesazhi përcjell sot drejtësia shqiptare? Sot është dita ku unë personalisht ndjej rezultatin e asaj mbështetje që i kam dhënë kësaj strukture që në fillimet e veta, jo si një mënyrë për të ndëshkuar dikë, po si një standard kundër pa ndëshkueshmërisë në këtë vend. Nuk lidhet me emra të përveçëm, lidhet me faktin që ky vend nuk mund të vazhdojë të vidhet. Nëse shkon ministër, nuk shkon për të bërë biznesmen, nuk shkon për të vjedhur, shkon aty që shoqërisë të japësh nga vetja aftësitë e tua dhe të marrësh pas nga shoqëria lavdin se e merr. Ku punon? Kënaqësinë që e përfaqëson shoqërinë, që je i zgjedhur i saj, se jo të gjithë kanë mundësi të jenë ministra dhe kryeministra. Je i përzgjedhur nga shoqëria. Pra ti nuk mundet të bësh pazar me lekët e popullit, nuk mundesh, kjo duhet marrë fund në këtë